ku sot përurojmë shtegun e Lirisë dhe shtegun e Ecjes, dhe gjithashtu organizohet gara Kupa Kosovës. Është gara e parë që organizon Federata Motociklizmit Kosovës në këtë vend. Në malet e Pashtrikut u përurua shtegu i Lirisë së Pashtrikut. Projekti për shënzimin e këti shtegi u bën në 25 vjetorin e qlirimit të Kosovës. Në këtë shteg, i cili shtrihet 27 km nga Kruma në Cahan, nga stanet e Pashtrikut deri te likenet e Hasit, u organizua për herë të parë Kupa e Kosovës në motociklizëm. Të cilin sot po e përurojmë shënjëzimin e shtegut Lirisë. Në këtë vend jemi ku këtë vend është rao me gjatë. Dua të ndërëj kërëministën e Kosovës, gjithë ministrë, kretojnë e Krumës, sepse me të gjithë kemi pas një bashkëpunim në jasë akun e shmirë. Pjesëmarrëset ishin të shumtë. Përfshirë këto kryeministrin e Republikës e Kosovës Albin Kurti, përfaqësues të institucioneve, përfaqësues të Federatës e Motociklizmit, garues e qytetarë. Ky do tjetë shtegu më i ri që do të shërbej tashmë tradicionalisht për gara të motocross, se cilin vetë do të ketë startin të klapidarët e dëshmorëve, ku ranë dëshmorë 42 ushtarë të ushtrisë qirimtare të Kosovës, gjatë transportimit e armatimit nga Shqipëria në Kosovë. Pista do tjetë 37 km deri në komunën e Krumës në Shqipëri.